Në kuadër të rubrikës Sonja Bora, avokati në studio, sot do të flasim në lidhje me të drejtat e punëtorve, kontratat kolektive sektoriale të zbatueshme në Republikën e Kosovës. Të gjitha këto, do i diskutojmë së bashku me avokatin Rezon Hoxha, të cilin e kam këtu në studio. Faleminderit shumë, zotëri Hoxha, për kohën. Faleminderit, ftesë. Atëherë, cilat janë kontratat kolektive të cilat gjejnë zbatim në legjislacionin e Kosovës? Në kuadër të kontratave kolektive të cilat gjejnë zbatim në legjislacionin e Republikës së Kosovës, është kontrata kolektive arsimit në Kosovë, e cila ka qenë në fuqi me 20 janar 2021, kontrata sektoriale në nivel të shëndetësisë, si dhe kontrata sektoriale e lidhur mes Telekomit Kosovës dhe sindikatës në kuadër Telekomit. Parimisht, në thelbesenca e kontratave sektoriale kolektive, është avancimi drejta nga marrëdhënia punës, ku parashihen të drejta më tepër se sa që janë të përcaktuara në kuadër të ligjit punës, kontratë punës e cila lidhet mes palëve nënshkruese respektivisht pendencës të punësuarit. Pra, me kontratë kolektive në termat përgjithshëm dhe detajuar parashihen të drejta më tepër se sa që ka në kuadër të ligjit punës. Kuptoj dhe, cilat kategoritë të punësuarve i mbrojnë kontratat kolektive sektoriale? Sa i përket kontratës kolektive të arsimit në Kosovë, e njëjta i mbulon të gjithë punësuarit në institucionet parashkollore, fillore, mesme, shkollat kompetencës dhe në kuadër të universitetëve të Republikës Kosovës. Pra, nuk ka përjashtim, i mbulon edhe të punësuarit punëtorët teknik, dhe ata cilët janë kualifikuar për punët e tyra konkrete. Ashtu edhe në kuadër të nivelit të shëndetësisë, parashihen si për stafin e ulët, në nivel, do të thonë, si cila kontratë, veç e veç, i rregullon gjitha sektorët, nivel të ulët, lartë, mesëm, në kuadër shëndetësisë, në kuadër të arsimit dhe pavarësisht. Kuptoj. Cilat janë ato të drejtat të cilat parashihen në kontratat kolektive sektoriale? Parimisht, si të drejta dhe detyrime, në kuadër kontratat kolektive sektoriale, parashihen çështjet kompenzimeve të orarit punës, masave disiplinore. Ato që janë më specifike dhe në punën tonë përditshme që i hasëm në respektivisht në mbrojtje të drejtave tyre, kanë bënë me çështjet të kompenzimeve shtesë. Marëm shembull kuadër nivelit të arsimit, parashihen çështjet e shpëllimeve, jubilareve, shujtave, ditore, kualifikimit apo licencimit. Gjithashtu është rregulluar edhe çështja e udhëtimit në punë, çështja e inflacionit në pagë, e cila duhet të reflektohet në pagë. Pra ka të bëjë me çështjet kompenzimeve shtesë, të cilat nuk parashihen në kontratë punës, ligj punës dhe aktet brendshme pëndënësit. Janë këto ato të cilat nuk gjenë zbatim vullnetarisht nga institucionet relevante? Po, sigurisht. Si procedur për të realizuar një drejt nga marrëdhënia punës, parimisht i punësuri duhet të drejtohet pëndënësit me një kërkes, ose personit autorizuar cekur nga pëndënësi, i cilë me që rrasë pëndënësit të obliguar në afat më rrana 15 ditë të shvendosin për kërkesën e të punësuarit, lidhë me qëfar dhe drejte, për cilat i punësuri pretendent që nuk i realizohet vullnetarisht, dhe në rastet kur nuk ka përgjigje, atër i linde drejta që brenda fati 30 ditë i drejtohet gjykatës me padi. Sigurisht, kur ekzistojnë bazat apo kompenzimet të lojë ndryshme në kontrata sektoriale, gjykata ju jep drejt, pra aprovon kërkes padijat e të punësurve, që në rastet shrytime gjyqësorë jenë paditës, dhe gjitha rastet të uja se fitohen. Po. Dhe po. Po, vazhdan falë. Dhe vedisimi, si dhe mësë në nivelin e arsimin dhe shëndetsis, i të punësore është te jeti lartë, pra jenë djeni për drejta cilat e egzistojnë nga këto marveshe, dhe nuk hezitojnë fare që të ngrisin që është në gjykatë, nga që vëndetarisht nuk hasi në mirëkuptim kërkesat e tyre, refuzohen. Mërë sytim se nuk ka mjetë të bëgjetore, nuk është planifiku me ko bëgjeti e që është e tjera. Sotri Hoxha, para se të flasim rrët këtyre të drejtave, sa zgjatë kjo procedurë e zakonshme në gjykatat e Kosovës? Si procedurë, realisht
ligji procedurës kontestimore i parashës si çështje me cila gjykata duhet i trajtojnë me të prioritet nga lëmija marrëdhënies punës, nga praktika gjyqësore varion edhe prej gjyqtarit i cili është i ngarkuar me lënd, por për afërsisht dikon shkalla parë afërsisht nivet të gjyqës deri në marrjen e vendimit. Pastaj janë procedura tjera do të më prit në rast se paraqitet ankesa e vendimit nga pala kundështare do të më prit vendimin apelit, më plotësu kushtet për të filluar pastaj procedura për mbarimin e dhënshëm. Po të punësuarit, sa janë dijeni në lidhje me këto kategori në tërsi? Si që të sejka me parë, njëjtët janë të vetësuar mjaftueshëm, edhe në konsultat që bëjnë për deshme që vinë në zyrët e avokatëve, ju njëftojmë për të drejtë, nga së është edhe interes si dyanshëm si edhe i palëve edhe neve në përfaqësim, por ka dhe në sektorët veçantë, me theks veçant është në kadrë telekomit Kosovës, që dhe tarë së vonë jenë njëftu për disa drejta që takojnë me marveshën e branshme interë, e cëla farë nuk ka qenë e publikume në vefaqet e telekomit Kosovës, dhe krejtë së vonë kanë kuptuar që egzistojnë disa drejta shtes të cëlat nuk ju kompenzohen. Por, kisha me shtu të qështja telekomit Kosovës, se fundi është arë një ofertë nga qeveria e Republikës Kosovës për ndërprejet marrëdhënies punës, me qërasi është ofru nga 24 paga për punëtor të cilët dojmë vullnetarisht të ndërprejnë marrëdhënien e punës. Në kuadër të kësaj oferte, njëtët nuk janë njëftu farëm bijat se qka përmban marrëveshja interne. Njëtët është ofru ditën e fundit të afatit për sheqim dhe në nshkrim. Në kuadrë ty në marveshë vintene, ju kanë kufizu gjithësat të drejta që për mendimin të mësi avokat përbëjnë dhe vepra penale nga personat të thirur cilët i kanë hartu ato kontrata. Nga se kufizohen respektivisht detyrohen të heqin dorë nga drejta nga marrëdhënia e punës me nënshkrimin asaj kontrate. Dhe ato dispozita gjykata sigurisht nuk do të ja përparësi apo nuk do të prodhojnë efekt juridik dhe mund të trajtohen si nul. Përveç këtij rasti që vetëse e përmendët, cilat janë rastet më të shpeshta me cilat ju ballafaqoheni si avokat, që kanë bënë pikrisht me këto të drejta? Me këto të drejta. Kryesisht kërkesat e palëve në shërtime gjyqësore kanë bënë me çështje të beneficionëve shtesë që parashihen, që kanë bënë me shujta ditore, që konsisten ma se duhet ka të bëjnë me ushqim njërë ekskluzive, me qështet të udhëtimit, shpërblime jubilare, paga për cilëse, kualifikimit, të cilat, se cila nga këto drejta parashë kompenzime shtes nga ato që i marim me pagën basë. Dhe gjitha rasët tuja se fitohë në gjykatat e Kosovës. Po e përmendim të shesa minuta të drejta, por cili është roli i inspektoriatit të punës në rast të shkeljes së këtyre të drejtave? Krahas procedurës fundit, e cila është që t'i drejtohemi gjykatës, e ligje parashëron mundësinë edhe përmes ndërmjetësimit dhe inspektoriatit punës që mbrojnë drejtat nga marrëdhënia e punës. Roli i inspektoriatit të punës e bërë nga ligji mbi inspektoriatin e punës, i cili është obliguar në raport me kërkesat ose ankesat që i bajnë punësuarit brenda 30 ditët me një vendim lidhur me shkeljen të cilën pretendon i punësuarit që është bërë nga punëdhënësi. Dhe sigurisht, kadrët kompetenca të jynë duhet të jetë edhe inspektimi dhe mbledhja provave nga punëdhënësi dhe i punësuarit në raport me shkeljen e pretenduar dhe brenda 30 ditët eventualisht nëse kushtet e kufizojnë mundet edhe më zxatë kjo afat dheri në 25 dit dhe do të merët një vendim. Por, kompetenca inspektoriatit dhe pëse shpesh nga në praktik të i kalohen kompetenca dhe kryojnë vështirësi dalin një ashta kompetenca, të marëm një shembol. Po, një rast konkret. Inspektoriatit i punës vendosë për qështet këthimit vend punës, e cëla është kompetenca ekskluzive gjykatës. Roli inspektoriatit në gjithë rast është me konstatu shkeljen nga marrëdhënia e punës, bazuar në prova dhe shqiptimi gjobës punëdhënësit në raport me shkeljen. Ka dhe të kompetenca, ka dhe mbikëqyrën e zbatimit, për duhet të konstatej shkeljen dhe shqiptej gjobë. Sigurisht. Për që ka ndodhë në praktikë, marëm shambullë.
Në praktik, ndodhë që me vendimet inspektoriatit, u theqet një procedurë për mbarimit. Vendosë diçka jashtë a kompetencës smertakën mbi gjykat, dhe në kuadrë të ligjit specifik, parashit ndaj vendimet inspektoriatit nuk lejohet e drejta. Realisht ankesa nuk e shtyn ekzekutimin e vendimit. Dhe tash parimisht inspektoriatit mund të marrë një vendim jashtë ligjit, jashtë a kompetencave, dhe të fillohet procedura për mbarimit për mes gjykatës. Mund me marrë shembull për një drejt, mund nis dy procedura. Njëra për mes gjykatës, procedura rregullt ligjore, dhe tjetra për mes inspektoriatit. Pra mund vim në një situatë kur për të njëjtën qështje, si titull ekzekutiv, përdoren dy vendime, vendimi gjyqësor dhe vendimi inspektoriatit. Dhe për të njëjtën qështje mund të arkatohen të holla mënyrë të dhënshme, edhe me vendim të inspektoriatit edhe të gjykatës. Pra ka përzirën kompetenca, gjykata të ndjeni për këtë, por nga rase specifike, shpesh ndodhë që veprohet jashtë a kompetenca. Por roli inspektoriatit kryk po të është në konstatimin e shkeljeve dhe shqiptimin apo vedisimin e pëndënzve në raport me respektimin e drejta që bërojnë kontrat punës, në leqët punës dhe kontrata kolektive. I dhe mendës njësa raste specifike. Cëllat mund tjena ato, zotri Hoxha? Përveç atyre që përmendën pak këzë më lartë kuptohet. Që mund të dërgojnë po personin që të marë pjesë edhe në vendimin e gjykatës, por edhe në atë inspektoriatit. Po, kryesisht procedura pranë inspektoriatit është procedurë më shkurt, pra brenda 30 ditë mund të merret një vendim për një drejt. Ndoshta kjo është edhe arsyeja më. Po, arsyeja që palë jenë të prirër të ndjekin dy rrugë, njëkosisht, mirë paralele. Dhe në rrasë se tila mund vim, është qështje përmbarimit, apo fazës të ekzekutimit, fazës dënshme, e cila lejan si titull përmbarimore dhe vendimin një organi administrativ që këtë rast është inspektoriati punës dhe vendimin gjyqësore parashë si titull ekzekutiv, pra nuk ka pengesa në ekzekutim. Që këtu realisht prej vendimit të tyre ngrejnë në vetë edhe qështjën e përgjësisë penales, nga se veprohet jashtë a kompetenca, vendosët për shpenzimet procedurës që nuk është detyre ty, në ka qështje që në mjaftë komplikume, delikate që marrin tagër vendosje. Kuptohet, po. Ka rastet cilat ankohen, pra që ju anë shkelur këto të drejta? Po, po, po. Nëse mund të bëjmë një krasim dërvite, po ka rritja apo ullje të këtyre personave? Realisht ka rritje, ku në fundit, nga se këto kontratat kolektive sektoriale, jenë lidhër në kohën e fundit, dikon 2018 është ka jenë fuqi kontrata e shëndetsis, 2021 është vazhdu kontrata e arsimit. Pra si drejta dhe vedisimi ka ndodhë të arsevoni. Më heret ka qenë në fuqi marveqja për gjithme kolektive cëla i ka mbëllu gjitha sektorët për cëllës i ka skadu kësë gjatëja saj dhe nuk ka bazë ligjore për të ngrit qështje për sektor tjerë private në kadrë tyre drejtave cilat përmendo me parë. Zotri Hoxha, cilat janë këto pretendimet, kundërshtimet e cilat i shprejnë pundënësit respektivisht të paditurit në procedura gjyqësore dhe sa ju japin të drejt gjykatat pretendimeve të tyre, të këtyre palive kundërshtimisësht? Kryesisht dhe në përgjësi, pretendimet jenë se nuk kanë mjetë e bugjetore, s'kan planifiku me ko bugjetin për të kompenzime. Dhe është në kondështim me ligjën e bugjetit, ligjën e punës, nuk parashien leqë punës. Përse gjykata, sigurisht që nuk jetë drejse, nuk ka bazë ligjore. Nga se marveshjet kolektive në nënshkruen me vullnet palve, përkatsisht mes organizatës pundënzve dhe të punësuarve. Dhe njëta, kryen e detyrime dhe drejta me spalve. Sigurisht që pretendimet e tyre nuk hasin mirë kuptim. E procedura ekzekutimit pasaj është qështje ekzekutimit që e konstatën që ka të akom jetë të bugjetora ju. Bën verifikime? Po, po, bën verifikime, në shohët urdhri, lejohët urdhri për përmbarim, pasaj e kanë drejtën e prapsimit patë kundështare, që shumisën e herav nuk e ushtrojnë si drejt, dhe lëshohet urdhri final në thesar shtetit. Në kadrët Ministrisë Financa, pasaj ata zbatohen me komunat respektive. Êshtë një lojë zingjire. Po, zingjire.
Dhe me të drejtën penale, çfarë parashikon kodi penal pra në raport me shkeljen e të drejtave të punës? Si është e rregulluar kjo çështje? Edhe në kuadër të kodit penal, është i parapam një kapitull nga cenimi i drejtave nga marrëdhënia e punës, ku parashihen edhe dënime për vepra të veçanta, ku përgjegjësia penale e kryesve të mundshëm parashihet edhe deri në atë nivel apo kuantum të rrezikut mirës juridike, pra vetëm tentimi i cenimit një drejtë nga marrëdhënia e punës që bëran kontratë kolektive në ligj punës dhe në kontratë punës ngrej përgjegjësi penale për kryesit e mundshëm. Pra, gëzën mbrojtje ligjore dhe në kuadër drejtës penale. Përse, për të konstatu, duhet paraqitet kallëzimi penal nga pretenduesi dhe çdo person që është ndjeni që është kryer një vepër penale, pasi mos kallëzimi veprës penale për bën vepër penale. Dhe ku duhet që ata të drejtohen? Parashihet ngritja kallëzimit penal realisht duhet edhe punëdhënësi nëse shën një synim drejtës, mund të pala vetë, mund të jetë edhe kallëzimi penal i fshehtë, dërgohet në polici për kryet shtetit, varësisht ku vlerësohet. Qartë. Zotëri Hoxha, unë falenderoj shumë për kohën dhe për të gjitha këto informacione që na dhatë sa i përket të drejtave të punëtorve me theks të veçantë, kontratave selektive sektoriale në Republikën e Kosovës. Faleminderit. Ishte me të vërtetë kënaqësi.